Përshëndetje, përshëndetje dashur miq, mirë se erdhët në Pagjurm. Jemi live këtu në Report TV, ku do të jemi së bashku për rreth 60 minuta. Mes ditën e sotme do të flasim për një histori të dhimbshme, një histori që vjen nga jugu i Shqipërisë. Regjia do më ndihmoi më një herë me Wallin, që ne kemi përgatitur dhe ka qenë gestarja Xhila Durishti, e cila ka takuar një nën vetëm përpara pak ditëve, një nën nga jugu i Shqipërisë, e cila e nis rrëfimin e saj. Kam qenë një punojse seksi, por kam humbur zoi kontakti me vajzën. Ajo quhet Teuta, do t'jetë pas pak me mua në studio, do t'flasi për gabimet e jetës, dhe do t'jetë në kërkim të vajzës 3-vjeçare që ka humbur zoi kontakti me të. Por, për më shumë detaje, na një kronika që ka përgatitur gestarja Xhila Durishti, dhe rikthehemi në studio, pasi kjo nën do t'jetë me mua për të rrëfyer. Benja una gjera të shia. Presu tupe. Nuk më doj njeri më. Kështu e nisë rëfimin e saj kjo 26 vjeçare nga Pogradeci, një ish punojse seksi. Nën e dy fëmijëve të mitur e penduar për gabimet që ka bërë në të shkuarën, ka vendosur të ndaj momentin më të zymë të jetës së saj në emisionin Pa Gjurm. Prej dy vitesh nuk takohet me të bijën 3-vjeçare, e cila jeton me të atin që ditën kur 26 vjeçarja iku nga shtëpia, ndërsa ishte shtatzën me fëmijën e saj të dytë. Ajo nga Pogradeci dhe ai nga Librazhdi. Çifti u martuan në vitin 2018, ishte 3 muajsh e shtatzën kur në vitin 2020 e reja vendos të largohet me pretendimin se dhunohej nga bashkëshorti. Kam qenë e martuar, një vit e ca kam ndetur me te pa fëmi, pa gjë. Pastaj bera fëmije. Kishim në grindje, kishim ashtu, ajo më trathovi, më godiste, më bente, vinte natën, i pirë, pasta unë hava vetë. I ka vetë petia. Ti që kur je ndarë nuk ke kontakte fare me vajzën? Fare. Ndërsa sollin e jetë djalin, gruaja nuk u pranua as nga familja e saj në Pogradec, e ka të vështirë të vijoj rëfimin e saj, teksa flet për momentin kur përfundoi në rrugë si punojse seksi, duke e ushtruar profesionin më të vjetër në botë për afro 2 vite. Për fëmijën. E kam bërë gjëra shumë të këqija. Kam marrë rrugë të ndyra. Ka qëkur jam nërë me të vërrit, që të benje, edhe prindit nuk më mështetnin. Si kurse Eduard Lewis, që u dashurua me Vivian Ward në filmin Pretty Woman, ndodhi kështu edhe me 26 vjeçaren, e cila i dha fund kësaj rruge pasi u njoh me djalin që do t'i ndryshonte jetën. Duke i pranuar kështu gruan me të cilën ra në dashuri, 24 vjeçari nis bashkëtesën. Të dy u shpërngulën nga Pogradeci për të jetuar në kryeqytet, ndërsa janë në pritje të një fëmije. Pastaj unë njofa me këte. Jam njofur me një lokal. Ati ku rinje. Rinje me një lokal në Pogradeci. Edhe kësa pastaj sa ajte sa, shkojmë në Tiranë sa, rrinë sa më sa më mirë sa atje sa. Edhe pse sot ka marrë një tjetër kthesje jeta e saj, pengu që ka kjo nën është vajza 3-vjeçare, që jeton me të atin në Librazhd, ajo jeton me kujtimet e së bijës, me të cilën kërkon të takohet sa më parë. Unë kam marrë malli për vajzën, edhe tani po vinë edhe festat, edhe s'ka me qërë të festoj atë pa vajzën. Kjo është historia e Teutës dashur miq, 26 vjeçaria ndodhet me mua, për shkak të historisë, ju e patë edhe në kronikë që imazhi i saj ishte mbuluar, pa dyshim dhe mes ditën e sotme në Pagjurm, ne do e ruajmë imazhin e saj dhe unë me njëherë e përshëndes. Teuta, përshëndetje dhe mirëserdhe në Pagjurm. Faleminderit. Një histori të vështirë do rrëfesh mes ditën e sotme në studion e emisionit Pagjurm. Sa kohë u bë që s'ke asnjë lloj kontakti me vajzën? 2 vjet. Çfarë ndodhi në jetën tuaj dhe ti humbe vajzën tënde, vogulushën tënde, e cila sot sa vjeç është? 3 vjeç. Është 3 vjeç. Po. E pas ke lënë 1 vjeç. Po. Më tregoni, çfarë ka ndodhur? Të
Kur u lidha me këtë, ke emocione? Po. Qetësohu. Unë e njoh historinë tuaj, pasi përpara se të vinin në studio, ti e takuar me stafin, imi takuar dhe bashk. Po. Ti e martuar përpara shumë vitesh në një qytet të Shqipërisë. Po. Dhe e nisim tu të dyja rrëfimin. Sa vjeç ke qenë kur u martove? Kam qenë 20 vjeç. 20 vjeç. Po. Kjo martesë erdhi me mblesëri, me dashuri. Me mblesëri. Ju nuk e njinit në atë kohë? Jo, fare. Sa kohë qëndruat bashkë dhe e njohët njëri tjetrin? Bashkë... A dite pivëm kafe. Po. Edhe angrëm dhe një drek. Edhe më mori ajo mua. Direkt në shtëpi. Brenda ditës? Po, brenda ditës. Por ju ishit dakord? Po, ishe dakord. Se unë kam një vllasë murë. Po? Edhe i ka me shtëpis. Por familjarët, a ishin dakord me këtë martes? Jo. Ju e keni njohur vetë në përmjet një personi tjetër? Po, me lajmës. Por nëna dhe baba juaj nuk ishte informuar? Jo, nuk e dinte. Por pse nuk e kishe treguar këtë gjë në familje? Nuk e tregova. Nuk e tregova. Kishe frikë se nëna dhe babai do ta refuzonte? Po. Ike pa njoftuar nëna dhe babain. Pastaj lindëm javë dhe mora un telefon atën, mamin dhe babin, edhe erdhën atje. Te familja e burrit, aty ku ti shkove dhe... Po. Po? Erdhën atje, aty në shtëpi, u takuam me ata. Dhe... Një javë ishe zhdukur për familjarët. Po, po. Bën denoncim në polici në atë kohë nëna dhe babaj për humbjen tënde? Po, kështë e berë. Kishin bërë denoncim në polici? Kishin bërë. Më kërkon dhe babi këti nga Tirana. E dashur, ke qenë 20 vjetës në atë kohë. Pra i bje për para 6 viteve që të këtë ndodhur se sot i 26 vjetës. Pse me ndove ta bëje kështu? A i të rëmbente dhe të ikte, ku në fund a i të donte, ti e doje, mund t'ja thoshe nënës dhe babajt? Nuk si e thoshe do të dhe për nëjë. Nuk e thoshe do të. Në momenti që kaloj një javë nga momenti që u largove, ti telefonove prindrit. Po, edhe irdhën ata. Takimi që bëre me nëna dhe babaj pas një javë, si ishte, si reaguan? Mirë. E pritën mirë? Po, e pritën mirë, mirë. Besoj që sot pas 6 viteve që ka kaluar, e kupton që ke gabuar që e ke mbajtur sekret dhe se ja ke thonë prindërve? Po, kam gabuar shumë, e di që kam gabuar. Nuk e di. Si vazhdoj jetesa juaj? Ti ato person nuk e njihe dhe... Nuk e njihe. Nuk e doje fillimisht? Jo, në fillim e deshe. A, kera në dashuri që... Po, e deshe. Që me shikim të parë? Po, e deshe. Por, pastaj, kur linda trupën... Vajzën. Pastaj fillovi luna në shtëpi. A ju ushtroj dhunda jush? Po, godiste, më bente, më ngrinë në mes të natës, më thoshte, më shante, zhëllallafe më shante, më sonë të tjemën, i thoshte tjemës biri. Por pse? Nuk e di. Vitet e para të martesës, kanë qënë mirë? Po. Ju u martuat, u celebruat? Po, me celebrime jemi akoma, me celebrime jemi. Vazhdon ende, edhe pse nuk jeton me atë person, je ende e martuar zyrtarisht me ta. Po. Sa ko qëndruat bashk, që a i të trajton të mirë, të trajton dhe si partneren e vetë? Po, që kur linda trupën, pra. Që kur linda vajzën? Po.
që i bie për afërsisht 2 vitet e para kanë qenë të mira. Po. Ju kujtohet hera e parë që ai ngriti dorën mbi ju? Po. Çfarë ndodhi atë ditë? Atë ditë ishte pirë ky. Ka qenë përdorusi alkoolit. Po, alkoolit. Ishte pirë. Edhe atë ditë tha, më bëj bukë, tha. Po? Dhe unë ja bera, tha, po ti tha, që ke këte, tha. Unë që kishe në shpi. Kushtet ekonomike po, nuk ka qenë të mira, beso? Po. Po? Që ke këte dhe mori e odi dhe ma këlciti. Më ra. Je i qetë? Po. Po. A i për herë të parë ngriti dorën mbi ju? Po. Dhe të dhunoj? Po. Pastaj fillon të nga era. Fillon të nga era. Në momenti që a i të dhunoj, njerëzit e shtëpisë kanë qënë aty? Flasë për ishvjerin, po, apo njerëz të tjerë që keni pasur? Vjerin nuk e kishe. Kishte vdekur. Edhe ishte si vjera... Si reaguan ata? A i të gjuaj ti në shtëpi, aty kishte dhe njerëz të tjerë? Vjera ka qenë, atje i ka thënë mos e godit, pastaj vjera iku nga i vllaj, ka iku nga i vllaj dhe më ka rafur keq. Ju dhënoj më shumë? Po, më shumë. Iku atë natë, iku një natë në i vllaj, edhe më ka rafur shumë keq, nuk e di. Pra, kur vjera u largua atë ditë, po, që ti gjele vetëm me bashkëshortin, po, a ju dhënoj më shumë, po, atë ditë. Ka po, qënë në efektin e alkoholit. Po. A shkove ti në polici të bëje denoncima, po... Jo, nuk bajta. Pse nuk e bëre këtë gjë? Nuk e bëra se... Thash, do krijoj familje. Deshe të krijoj një familje tamam. Thash, në letë bej, thash. Si, thash, nuk e di. Ti për irë të familjes pranove dhe durove dhunë? Po, po. Edhe më kam të rathuar. Të ka të rathuar? Edhe më ka të rathuar. Ti ke zbuluar dhe trathim bashkëshortore? Po, po. Si e zbulove që jo vetëm sa i të ushtron të dhunë, që shumë e rëndë, po, dhe kjo është një gabimi dytë e dashur të uta që ke bërë, po, që nuk e ke denoncuar në polici. Po ndim tek nënat e babaj, kërkove, për t'i treguar që a i kishte nisur jo vetëm të ngritë e dorën, t'ju ofendonte, por t'u dhunonte në mënyrë barbare. Ishte, dëgjo, ka qenë babi im aty, ka qenë babi im në ati, më ka rënë, babi im nuk dëgjon nga veshët. Fatkesisht. Edhe mami ka ashtu, pse e godit, tha. Jo, tha, ne velozim, tha, jo e godit, tha. A i e mohoj, po, këtë gjë, po, për para babaj tëndë, po, që për shkak të problemi që ka, do shta nuk ka qenë i fuqishëm të mbroj, po, vajzën atë moment që bashkëshorti e dhunonte dhe kjo është te i, po, masë e rëndë, a i e ka muhuar si përsi duke thënë që ne po luajmë dhe unë nuk po e gjuaj. Po, ashtu sa. Po ju si reaguat? Po tërli për një, nga e kej qa, në duroj një, i thash, ne jo, thash, i thash në nësime, i thash, ne jo, jo, i thash, neve po luajmë, kishe frikë. Ti heshta? Po, heshta. Normale të heshta se kishe frikë. Thash, mos më gëdasi prapë, po nej, po rinje me frikë, po dritëshe. Nga personi që dashuroje, po, filloj që ti të kishe frikë nga, po, këtë person. Po. Dhuna vazhdoj dhe në ditët më pas. Po. A ishte përdorusi i rregullt i alkoolit dhe për shkak të alkoolit ju dhunonte? Po. Apo për shkak të ekonomisë, varfërisë, pse niste sherri dhe konflikti në familje? Duke ditur që ti rrje në shtëpi, kujdeseshe për vajzën e vogël, po, vetëm ai dilte, po, ai punonte. Jo, ai s'punonte. Po kush punonte në familje? Vinte në Greqi, vajti njërë në Greqi, i beri rrushe kumbla likët. I prishte në për shokët. Ai nuk ka qenë i përgjeshëm? Po. Për të mbajtur familje, një familje? Po. Vjera në mande me 110.000 leka. Por, as kur erdhi një jetë vajza? Jo, jo, fare, fare. Vjera i beri tëra gjerët. Me vajzën, me ushime, me
çdo gjë. Si vazhdoi jeta më pas? Ai shkoi në Greqi, para nuk solli të kujdesej për familjen, ti ishe vetëm një vajzë të vogël që jetoi vetëm me vjerrën kur ai nuk ishte në banesë. Po. Por e dashur Teuta, në momentin që ai i kishte dal pija alkooli. Po i thosh, ishte më i qet kur bisedoje me të. Nuk më mend sot ç'ka kam bër. S'kam bër, nuk më mend sot. Pra ju thoshte se ai nuk mbante mend për veprimet që kryente dhe dhunën që ushtronte ndaj jush. Po. Sa kohë që ndruat me bashkëshortin, ku ai pothuajse çdo natë ju ka dhunuar, ose më saktë sa herë që ka qenë nën efektin e alkoolit, ka ushtruar dhunë, jo vetëm psikologjike, por edhe fizike te kjo. Sa kohë ka ndodhur? Sa kohë ka ndodhur? Që ju ka dhunuar? Mbushi pastaj, mbushi çupa një vit. Po. Dhe pastaj thash stop këtu thash. Pastaj erdhi nëna me guximin pas një viti që ai ka ushtruar dhunë sepse më tregove ku erdhi një jetë vajza, filluan gjërat të përkryesoheshin në familje dhe të nisnin konfliktet. Kur vajza mbushi një vjeç, ti more guximin, ti thoshe stop gjithçkaje. Po. Edhe vajza ndeshte ta mirnje, po nuk ma laj. Si ndodhi atë ditë? Ato si u largove nga bashkëshorti, ish bashkëshorti? U largova se a dite se vjera më ashtu, më ra me ikur dhe pandaj. Edhe vjera ju ka dhunuar? Më ra më rapa ku rizit. Por pse? Pse tha, e tha, të shi, të themi se për shko tha ti që lopët tha, edhe jo i thashon nuk vete thashon se të shkoj të qupën thashon, se kishin lopë. Po, keni jetuar në një fshatë, kuptoj, po? Po, më tha mua, tha, shko të qoë, tha, lopët, tha, edhe i a tha. Po, ishte larkë, dhe pa taj nuk vinje dotë. Dhe ajo ju goditi, pse ju i tha që nuk mundje të shkoje, se kishe vajzën e vogël. Po, nuk mundem, thashën, po, ashur, thashën, shko vejtë, thashën, ti. Shko dhe i a, thashën. Nuk e ti. Ato goditi me hekur dhe ti, në atë moment? Në atë moment, mora pasaj, mora printe mi dhe telefon, e i thashun, o ma thashun me babet, i thashun, ajde një këtu, i thashun, se unë do iki, thashun. Edhe ati thashun, stop, thashun. Bol me këto gjerët, e thashun. Ti pas ke folur edhe me ish bashkëshortin, e takove atë ditë, kur i thej që do largohen përfundimisht nga shtëpia, apo komunikimin e ke pasur vetëm me vjerën, me atë konfliktin? Jo, ishte dhaju, ishte. Ishte dhaju? Po. Në momentin që i thej stop, se unë do ikin nga kjo familje, si reagoj baba i fëmijës? Asë sta që ajde të mbyllim të mua betë, nuk të tha farë, asë gjë. Asë që ndro, asë ikë? Po. Nuk të tha farë, asë gjë. Edhe djalin nuk e pranon që është i veti. Sepse ti ke qenë shtatë zënë për herë të dytë, momenti që u largove nga shtëpia. Po, me ata e kam. Me djalin? Po, me motre vlajan me qupën. Gocën e le aty? Po. Nuk ta dha babaj momenti që ike? S'ma dha. I thashun, deshe da mirje me zërë qupën. Po, nuk ma dha. Kanë qenë momentet vështira kur janë darë dhe për vajzës? Po. Qëfar me ndove në atë moment e Uta? E vetme, vajza një vjeç, që lea ty do ikje, ku vendose të ikje? Ku vendose pastaj më pagovi babi që ranë më Pogradec. Po? Më pagovi babi që ranë më Pogradec edhe ndenë të... More një shtëpime që ranë, që të ndimoj familia jua, familia, babaj. Më ndimovi ca ko, pasaj s'më ndimon të me. E dashur të Uta, dhe këto ishin momentet më të vështira, jeta juaj u vështirësua ende më shumë,
Ku ti ngele e vetme? Ishte edhe 7 zane me djalin. 4 muaj gjysëm ishe. Vajzën që e kishe lënë tek babai, pa. Ai të pengonte që ti ta takoje dhe ta shikoje, ndërkohë që nëna dhe babai juaj me sakrificat të ndihmuan muajt e parë dhe më pas edhe ata nuk mundeshin të ndihmonin. Fatkeqësisht ata juaj u kthyen në ferr. Po. Do më tregosh edhe për këtë pjesë historie si vazhdoi jeta juaj, por dua të të pyes. Po. E dashur Teuta, aty ku je ulur ti, kanë ardhur shumë nëna, nëna të tjera si ty. Po. Që kanë rrëfyer jetën e tyre, kanë kërkuar ndihmë nga emisioni Pa Gjurmë. Nëna të dhunuara, nëna të braktisura. Ato kanë treguar si puna juaj që janë dhunuar, e kanë duruar dhunën për hir të familjes, janë tradhtuar nga bashkëshortët, kanë duruar edhe tradhtit bashkëshortore. Pse Teuta kaq gjatë kur ti fundin e dije që do ishte ashtu si atë ditë që u bëre fort, morë guximin dhe stop dhunës? Po. Pse durova aq gjatë? Pse durova? E durova se tash unë do të krijoj familje. Nuk e di. Nëse ai nuk do të kishte tradhtuar se ky ishte shkaku i dytë që ti morë guximi dhe të largohesh përfundimisht nga e familje, por nëse ai nuk do të kishte tradhtuar, ti do vazhdoje të qëndroje, të duroje dhunën? Po, do ta bënje. Do ta bënje nga e keqja. Po, ishte vetë ajo tradhtia. Vetë ajo tradhtia ishte. Pse më tradhtovi? Je një grua dhe nuk meriton të jo vetëm të tradhtohesh, por nuk meriton të dhunohesh. Dhe duhet i thoshe stop dhunës që ditën e parë që ai të ngriti dorën. Për hirën e fëmijëve. Por mua m'bjen keq realisht që ende shumë nëna të reja shqiptare që jetojnë në zonat në periferi vazhdojnë të durojnë dhunën për hir të familjes. Po. Dhe kjo është shumë e rëndë. Por ti tashmë je larguar nga kjo dhunë. Po. Dhe më vjen mirë që more guximin dhe u largove dhe i the stop dhunës, stop po. Edhe tradhtisë bashkëshortore. Po. Dhe është e rëndë kur mëson që partneri që e ke bërë dhe baba të tradhton me një person kur ti e mëson dhe e zbulon të dhëmb. E mësova pas një këshuri rrëstime. Ai të tradhtoi me një person po aty brenda fshatit? Po. Min që pete gjajt atije, më tha ajo, tha, këshu tha. Eshtë tha, puna tha. Me bashkëfshataren e ti? Po. Dhe ke përjetuar momenti që ti dilje në fshat dhe shkëmbeshe me atë vajz? Po. E cila ishte partnerja e re? Po. E fshet? Po, e fshet ishte. E burit tuaj? Po. Por jam e sigurt kur ja ke thënë ai ta ka mohuar? Po. Vazhdojmë jetën tuaj në qytetin e Pogradecit, aty ku ti u zhvendose, mori një shtëpi me qira, 7 zën e vetme. Si vazhdoj jeta juaj? Si vazhdoj jeta ime? Po, ishe 7 zane edhe ne në Pogradec, punonje, edhe... Teuta, do të qetësohesh pak. E kuptoj që e ke të vështirë të flasësh për këtë pjesë të dytë të jetës tënde. Qetësohu. Unë do shkoj në reklama dhe rikthehemi sërish në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë, dashur miq, jam me 26 vjeçare në studio. Me Teutën, nënën e dy fëmijëve e cila po rrëfen jetën e saj, dhunën barbare të ushtruar nga bashkëshorti, momentet që e mori guximin dhe të largoheshe nga ai, por momenti që u largua humbi çdo kontakti me vajzën. Teuta, ti u zhvendose, më thënë, në një tjetër qytet, por, ishe 7 zën me djalin, ndërkohë me vajzën u përpoqe të lidheshe, të shkoje të takoje.
nuk kam atur dhe në policie dhe nuk ma kanë treguar. Edhe policia s'ka bërë asgjë. Por ish vjerën, ish bashkëshortin, e kontaktoje në telefon? I kam çuar, kur kam qenë po gradecë, kam marrë një dy herë telefon në shumë e messenger. Po? Edhe i kam thënë unë, ma dërgo vajzën, ta shikojnë gjik vajzën. Po pse do ti, talë që me mua? Pse do ti, thoshte? Po ti e nëna. Unë qaj një atje që nuk e di. Po pse qaj, më thama. Po dua vajzën, thashun. Pse qaj? Për qëfar qaj? S'ka marrë mali për vajzën? Po, aqë më ka marrë që s'ka. Sot është 3 vjeqë? Po, sot është 3 vjeqë. Në përjetet sociale të paktën, kja ditur t'i gjesh dhe një foto, do shta babai mund t'a postoj foton e vajzës. E ke par imazhin e saj që është rritur? Se di. Nuk e di. S'kam. Nuk e tentuar as njëherë të shkosh të kajo shtëpi ku dhënove të trokasësh për të takuar vajzën? Kam vajtur në Përrenjes, të socialja. I kam thënë asaj, dhe ata s'kam bërë asgjë. Por ti vetë në atë familje ku jetove, nuk e shkuar? Jo, nuk kam vajtur fare. Të kuptoj, e ke pasur të vështirë. Se aju thoshte, po erë dhe këtu do të vrasë. Do të vrasë, thoshte. Të ka kërcënuar, pas largimi të ka kërcënuar nëse ti do i afrosh e vajzës. Dhe kjo është e rëndë. E di dhe policia të, që më thosh të këshumë mua. Gjukatës për të kërkuar divorcin, as ti as aji nuk jeni drejtuar? Jo, aju ka vajtur dhe unë ka vajtur, po aju nuk e di. Shtatë zënë gele e vetëme. Po. Erdi në jetë djali. Djalin vetë e kam rritur. Vetë aju se ka parë fare me sy se si jeshtë djali. A i e di që një jetë ka ardhë një fëmi i dytë? Po. Por e ka më buar? Nuk e do. Thot, nuk është djali im, thot. E ka më huar? Po, e ka më huar. Djali sa vjeqë është sot? Një vite e 6 muaj. Një vite e 6 muaj? Po. Dhe mbjen keqë. Ndërko, e ke regjistruar? Po, me mbimin e tjesht. Automatikisht në certifikatën familjare, se ti nuk e divorcuar. Po. Dhe motër e vllaj janë të ndarë, sot. Po. Motra jeton, vajza pra jua jeton me babajnë. Po. U fatkesisht ti si nën, ke dy vite që se ke parë. Po. Dërsa djali ka ardhur në jetë, dhe babaj e ka mohuar. Po. Se ka parë në syaj. Ti sot nuk e kontakte me ish bashkëshorti? Jo, fare. Asgjë. Ti nuk e di se aji ku jeton? Ku jeton vajza? Po. Jeton me babaj, sigurisht, por janë brënda teritorit e Shqipëris, mund të kenë ndalë nga Shqipëria. Ke informacion? Nuk e di fare. Sepse ne do përpishemi dhe të bëjmë të pamundrën për ta gjetur ish bashkëshortin tuaj, edhe pse zyrtarisht ti e martuar me atë me celebrime, por nuk jetoni më prej disa kohësh, për ta gjetur dhe pa dyshim, jam e sigur që ai do e ndjeki programin pa gjurmë dhe do reagoj pas transmetimit. Erdi një djali e vetme me djali, si vazhdoj jeta juaj. Unë e bëra dhe në fillim të prezantimit që nëna dhe babaj për shkak të moshës, të varfërisë, të ndimuan muajt e parë, por nuk mundeshin do të më të ndimonin. Jo, fare. U detyrove të bëje dhe punojësen e seksit. Po. Djalin me kë e lije, a ishte vogël? Djalin e linje... Ca u ishte i vockël fare, e minje me vete. Ishte i vockël fare. Me ato para jetoje? Po, normale. Me ato. Sa ko zjati? Zjati një vit.
Mendoj që e ke mbajtur sekret. Po. Nuk e di familjen për të gjë. As nëna, as babai. As njëri. Se di. Unë nuk të paragjykoj. Ma vjen keq. Që për bukën e gojës. Normale. Për siguruar qumshtin e djalit që sapo kishte ardhur në jetë. Po. Ti ishe detyruar të shkoje me persona të panjohur të qytetit. Për të përfituar disa para. Po. Dhe më ke treguar që e ke vuajtur shumë këtë gjë. Shumë. Një sekret që po e ndam për herë të parë. Është e dhimbshme. Më shikon drejtë në sy dhe unë po të shikoj dhe dridhesh e gjitha. Nuk do të pyes më për atë kohë. Ai kohë ka shkuar tashmë, ka ikur. Po. Ndoshta ndonjëherë zgjedhim një rrugë për shkak të rrethanave dhe kushteve në të cilat jetojmë. Unë jam e sigurt që asnjë nën në këtë botë nuk do bënte punojse në seksit pranë foshnjës. Shumë keq. Ishte shumë keq, po ishte mundur ta bëje. Sot i ke hedhur pas krave të gjitha. I kam hedhur. Si dua. I kam harruar të gjitha. I ke dhënë po. Për mua janë të vdekur të tërë. Shëshirë Zoti që kam këte. Gjatë kohës që ushtroje punojësin e seksit, ti u njohe me një person. Po. Fillimisht nuk dua ta trajtoj kështu, por kështu është historia. Po, s'ka. Ishte një klient. Ti u njohe në një lokal. Po. Ma tërgo si u njohe me Olsin. U njofa, me njofi ajo e lokalit. Me këte. Para sa kohësh? Në me këte kemi 5 muaj. Keni 5 muaj që po, jeni njohur? Po. Ke të shirë të flasësh për këtë njohje? Sepse shikoj që ndihesh e dashuruar tashmë. Po. Më tërko pak, si u prezantuat të dy me Olsin, ti ishe nën e dy fëmijëve, vështirësitë tua për t'i treguar jetën tënde. Po, unë ja kam treguar jetën time, se si e kam pasur. Edhe kemi pirë kafe, pasaj po flisim në telefon. Po. Po flisim në telefon, edhe ky erdhi pasaj ma pagovi i qëranë, që ishe me qëranë. Dhe tha mua tha lere, tha se do të paguaj unë tha qëranë. Ska i gjesa. Olsi ishte ai që po. Të ndaloj që ti të punoje. Po. Si lere, tha se do të paguaj unë. Të qëndroj pranë dhe të ndihmoj që ti të shkëputeshe. Ky nuk deshte, nuk e kishte seriozisht. Fillimisht? Po. A i tha, fjesht do të ndihmoj, tha. Nuk du asgjë, tha. Pra të gjera. Pastaj çfarë? Të marr, tha, të shfryzoj, tha. Jo, tha. Jo pra të gjera, tha. Unë dua sa të ndihmoj, tha. Fjesht dua sa të ndihmoj, tha. Pastaj vini dashuria. Po, pastaj yri dashuria. Ju e dashuroni Olsin? Po, shumë. Edhe ai besoi. E dua pa fund. Nuk e di. Në momentet më të vështira të jetës, ai ka qenë pranë teje. Po. Unë s'kam qenë asirë e lumëtur. Po ta shi u bërë e lumëtur. Ta një me këte. E qenë asirë e lumëtur? Po, asirë.
Asnjëherë. Sot jeton me djalin? Po, me djalin. Po, Olsi? Jeton me ju, apo takoj një sartë të mundeni? Jo, jo, jetojmë bashkë, jetojmë. Jetoni bashkë? Po. Bashkë jetojmë. Për 5 muajve? Që ti e njohë, e? Po. Ai punon, unë nuk punoj dot. Ti kujdesesh për djalin? Po, nuk punoj se unë jam me dhimbje koke dhe nuk punoj dot. Jam e smurë. Jeni zhvendosur nga i qytet, po. Jetoni në një tjetër qytet tashmë. Po, në Tiranë. Dhe më the jam e lumtur. Po, jam shumë. Ke 5 muaj që je plotësuar. Po. Dhe më frasësh pak për këtë jetën e re, ku të gjitha jo dhe pas krave, në momentin që e njohë Olsin, po. E njohë në rrethana te e të vështira, për pak rëndësi ka. Po. Këtë kapitull ti e ke mbyllur. Po, e kam mbyllur. Më të edhe po pak për këtë jetën e re po. Që... Bën tashmë në krye qytet me Olsin, po, edhe me djalin. Po. Ndihesh e lumtur? Po, shumë e lumtur. Ai punon, ti je në shtëpi dhe kujdesesh për djalin? Po, ai punon sa të ketë mundësi. Në momentin që ai të tha të dua dhe e shprehu dashurinë ndaj teje, se më tregove që në fillim ai nuk e nisi për dashuri, thjesht i erdhi keq të njohu ty me një fëmijë të vogël, që endesh e rrugësve dhe të ndimoj. Po. Më pas lindi dashuria. Në momentin që a i të tha të dua dhe ti e dashuroje. Po. Ti e tregove gjithë jetën tënde. Po, ja tregova, e ti. A i e di që ti ke dhe një vajzë. Po, e di. E di. Çfarë të tha në momentin që mësoj këtë të vërtet? Tashi tha, do jetojmë bashkë, tha. S'kemi punë, tha, asme një tjetër, tha. Nuk e di, për vajzën nuk e di, se di, por kemi jetë të re, tha. A keti kontakte apo e njeti familje në Olsit? Jo. Jo? Jo. A i nuk ka treguar që... Nuk duan ata, se vazhdoj një këtë rruku në dhe panaj. Ata nuk duan që ti t'i jesh? Po. Nusja e Olsit. Po, se vazhdo një rrugë të keqe dhe panaj. A i ka gënjua në familje që jeton me ty? Po. Ju bashketomi? Po, bashketojmë. A të ka përpozuar për martes, Olsi? Po, tha të shkëputesh për tia, tha edhe të lidhim bashkë, tha. A të ka përpozuar, të ka dhe një unaz dhe të ka thënë a dëshiron ti të martohesh me mua? Jo, ashtu jo. Asnjëherë? Asnjëherë. Ti e prej dita ditës të gjë? E prej shumë. Do jesh gruaja më e lumtur? Po. Nëse do ndodhi kjo gjë? Po. Po pse s'ka ndodhur deri tani? Nuk e di. Të nuk kemi dhe kushte tamam dhe pandaj nuk... Jetoni në kushte jo të mira. Ti ke nevojë për ndihmë? Po, për ndihmë. Do shta dikush në këto momente do hyjë në studio. Prec dika? Nuk e di. Ktheu njërë mbrapa. Gjena vendosi këtë këngë që është e gjitha për ju, për të vallëzuar dhe për të shijuar dashurinë tuaj. Dhe uroj të mos ndaheni më kurrë.
Falenderoj nga zemra Olsit, falenderoj nga zemra që ti erdhe në këtë transmetim live dhe e propozove partneren tënde, atë që dashuron, për t'i thënë që nuk je vetëm. Falenderoj nga zemra dhe unë ju uroj që të mos ndajni më kurrë të dy bashk, të jetoni dhe të lumturoheni, edhe pse në Shqipëri fatkeqësisht të gjithë janë paragjykues, por unë nuk ju paragjykoj. Ju uroj të jeni me shumë fëmijë dhe një familje e lumtur dhe do e keni për erë mbështetjen e emisionit pa gjurmë. Të falenderoj e dashur të utat, falenderoj Olsi. Kemi ardhur në fund të dashur miqe edhe për mes ditën e sotme me këtë surprizë. Ju mund të vazhdoni të valzoni, unë do të bëj mbylljen, mund të vazhdoni valzimin tuaj të dashurisë. Janë të gjitha këto minuta që regjia do na japi vetëm për ju. Takohemi nesër.